do të vindet i dërdëliste shqiptarve sot, pas 31 vitesh politik për çështje të korrupsionit. I fundit, jo në këtë sallë, por i fundit në gjithë 31 vite pluralizëm Shqipëri, që të ngrej gishtin, e të sulmoj kolegët, qoftë nga krau vetë, qoftë nga krau kundërshtar për korrupsion e Sali Berisha. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Nuk kanë këtë sallë një të dytë, nuk kanë politikën shqiptare një të dytë në nivelin e Sali Berishës, që tjetë shpalur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, non grata, për shkak korrupsionit nivel lartë, përdorimit të funksioneve ti publike për pasurimin e njerëzve ti tafërt dhe aleatëve ti politik. Thot, fjalë për fjalë, shpallja non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E prandaj, kur Sali Berisha të ngrej akuzën për korrupsion, ndaj kujdon politik, lutemi ta injorojmë gjithë. Sepse Sali Berisha duhet në radhë parë të sqaroj korrupsionin e vetë. Sqaroj arsyen pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë arritur në këtë përfundim. E teksa diskutojmë raportin vjetor të autoritetit medjave audiovizive në Shqipëri. Unë mendoj që është dështimi i të gjitha institucioneve shtetërore, po a them, shtetërore, nga tatimet, tek pastrimi parave, tek inspektorati lartë i deklarimit kontrollit pasurive, tek krimi ekonomik, tek prokuroria speciale antikorrupsion, është dështimi tyre që si ka mundësi, që gjithë Shqipëria e di që Sali Berisha është pronari de facto i televizioni, i cili shoqëron Saliun edhe kur shkon në tualet. Shkoj Saliun në tualet, transmitim live, transmiton televizioni i djalit vetë. Dakor? Kjo, a mund në shqetësoj gjithë? Ku është pastrimi parave? Pse nuk e heton pastrimi parave, me çfarë parash financohet? Se Hamës po ja them, natyrshëm. Po Hama e ka shumë të kontroluar fushën veprimit vetë. Kontrollon përdorimin e licencës, por nuk kontrollon dot Hama parat ku i merr këtë televizion. Nuk e bën dot, nuk e kemi dhënë këtë drejtë, se po t'ja kishim dhënë, do ja kërkonim. Tatimet. Me qenë se doli skandali i atyre, mbani mend atë skandalin e pagave, e pa çfarë pagash kishte kaj televizioni. Pse mendoni ju që drejtuesi atij televizioni u paguka me 5000 lekë vjetra? Ë? Ka asnjë dyshim që 5000 lekë vjetra nuk paguhet ai. Njeriu atje nuk i hy fare. Dhe ky vjen dërdëllisë dhe ngredhe gishin, thotë vlla jot, motra jote. Ky që në shpalljen e Shtetit Bashkuar të Amerikës e ka edhe të birin, edhe vajzën, të shpjeguar arsye pse. Ky tani vjen na bën moral gjithë ne këtu. Pastrimi parave e thash. Tatimet e thash. Shkojnë të kontrollojnë. Si ka mundësi që i kanë ato pagash? Për të mos thënë pastaj për ca biznese boronicash, që unë nuk e di ku e ka humbur rrugën Spaku, që gjë më të qartë se ajo nuk ka. Nuk ka gjë më të qartë se ajo. Ajo është thjesht skema më tipike e pastrimit parave. Shkon, merë një biznes, shkon merë një pronë me 10 lek, shkon mbas sa ditës e shet me 100 lek. Në 10 lek që është pastrimi parave, është shumë e thjeshtë. Këtu është, ku je Spak? Pse nuk e të shon në funda të dosje? Pse logot qiteni ende të ndërkohë që, po ju them, skema më e pa imagjinueshme, e pastrimi parave është kompleksit partizani, nga i cili sigurisht që financohet, shkoni, kontrolloni fatorat, se si nga kompania që ka ngritur kompleksin partizani, financohet televizionin për cilin po flasë. Kjo është ashiqare, e di gjithë Shqipëria. Shkuan, ngritën një shoqëri, i bën kontrata suksesi të pretendusme për pronar, i thanë që ne ta kthejmë të tokën, se unë jam i lidhur me pushtetin, jam dhëndri pushtetit,
E me qënë se jam dëndri pushtetit, unë mund të ta kthej këty, edhe aty pastaj një histori që ishte edhe njërë parat për atë, pastaj ka ca pretendus tjetër, pastaj ja morën sa tjerve, shkuan, morën dhe lehen e ndërtimit, se këtu të paktën Sali duhet ja njohëshin Merit Luli, ta ka dhënë lehen e ndërtimit. Bëj hashër sa dush, po milionert ka bo Luli, se të ka dhënë firmën, për lehen e ndërtimit në i pronë, në i tokë që ty stakonte, se ke marrë me 100.000 lekë vjetra. Dhe nga do 100.000 lekë vjetra, në fund janë prodhuar plot 22 milion euro. Dhe pastaj, bëhet operacioni fundit me një shoqëri me kapital fillestar, 10 milion lekë vjetra, një ditë bukur, hynë dhëndri i non gratës, dhe me 3.3 milion lekë të vjetra, blenë 33% aksioneve, dhe i ditë bukur gdhijet si, si në fakt, 33% të vlerës fundore të biznesi që është 22 milion. Bërë që këllogarit, se sa mund të fitohë, sa është 1/3 a 22 milion. Ka e shumë e thjesht. Ta e toj, spaku, o sta mbaj dosjen, a një dit e qisin, e maj 1/3 dit, e kthejnë mbrapa, qojnë fund, po ose shkjo, jo është kem. Edhe vetëm se ka i gjë. Për fat mirë se ti dashë ti, pastrimi parave nuk parashkruhet. Dhe unë prandaj mi qetë tu, edhe nuk shqetësohem, sikur se u a thash edhe para 2-3 javë shtu, nuk shqetësohem as për atë çështjen tjetër të embargos, të Shqiponjës, pse nuk shqetësohem, sepse janë vepra penale që nuk parashkruhet. Sa për me qenë se u bë këtu dhe debat për këtë garën historike dje që ishte të gjithë ishin shumë të shqetësuar, të gjithë rezultatet ishin mundur aty dhe njëshi dhe x-i dhe dyshi, mes dy kandidatëve shumë të rëndësishëm, Ipsen Elezi dhe Sali Berisha, një moment ishte Ipsen i lartë, po pastaj i zbriti, edhe në fund, deri në minutën e fundit numru, deri kuti e fundit e votave, por rezultati ishte më në fund në favor të ekipit Saliut, i cili mundi ekipin e Kuksit, Ipsenit, por ky ishte kulmimi 31 vjeçar i shkatërimit përfundimtar të Partisë Demokratike, ju ta gëzoni, i pafshit hajrin, jo për ju këtu, jo, Ferdinand, nuk e kam e ty, e kam ashtu, edhe jo, i pafshi hajrin, Zoti Gjaferi, ju lutëm mos pisni nga vëndi. Shkoni, o mos pisni nga vëndi dhe një proflet tjetëri, mos pisni nga vëndi. Ma dje sot priten revani, baklava, kështu që shkojnë me raste festash, edhe i qoni edhe revanit, edhe baklavat, sulqaq, edhe takzoni, e pafshi, ja pafshi hajrin, por një gjë duhet dhe them, që këto që thash më lartë, për korrupsionin e Sali Berishës dhe për nevojën e falkoneve shqiptar, u mendoj që një gjë është e sigurt, ne do të kemi, Shqipëria do të ketë dhe i ka djem dhe vajza prokuror, dhe ajo që ne kemi bërë këto ditë do të vazhdojmë ta bëjmë edhe në ditën e vijim, në analizën nesër kemi në Këshillin Kombëtar të Integrimit pikërisht raportimin e pyetjeve nga kryetari i SPAK-ut, është pikërisht kërkojmë që gjitha këto histori të errta, korruptive, ku është i përfshirë personi që sapo bëri pis foltore në kuvendit, mendoj që duhen hetuar dhe duhen çuar para drejtësisë. Faleminderit.